Dinamo dhe me Partizanin ishin ndeshje klasike që kishim derbi që quheshin. Me Partizanin ka rezikon të ndeshje dhe më të fortë me Partizanin? Me Partizanin ishin ndeshje më të fortë se sa me Dinamo, po me ata kishim atë konkurencën, gjithmonë. Po derbin atë ko, kene episod me derbin, se sot derbi është bëj frikshën, tira Partizanin qytet është eveniment i rëndësishëm, edhe pak i egzageruar në ca aspekte. Po, më kujtohet një ndeshje se sipas statistikave ka dalë që unë kam shënuar më shumë gola Partizanit në historinë gjatë kohës që unë kam luetur se kushdo tjetër mbas ikjes time. Të paktën kshu janë statistikat. Sa gola janë? Se nuk e kemi këtë. Nuk e. Do ta gjejmë ne. Sa gola ka shënuar ti ndaj Partizanit? Kujtoj një ndeshje me Partizanin për shembull, ishte momenti që Panajot Pano do lente futbollin. Do largohej nga ishte ndeshja e fundit dhe ai e kishte zgjedhur që ta lente me largoheshe me 17 dorin me ekipin ton. Atë ndeshje Gi Murati më duket bëri golin e parë 1-0 për Partizanin. Pastaj në pjesën e dytë shënova unë dy gola me aksione kështu individuale dhe fituam 2-1. Ditën që Panajot Pano la futbollin. Unë kam pas dhe mhalleli andej nga me Panajotin, edhe kemi rujt dhe miqësi atëherë, mbasi e lash futbollin, kishte simpati dhe unë kam pas shumë simpati se ka qenë nga futbollistët më të mirë. Një personazh interesant po në gjithë aspekt. Në Shqipëri, po që ajo ndeshje më ka për të dy gjëra, domethënë largimin e atit edhe fitoren. Po atyre,